Shtetet e Bashkuara të Amerikës përshëndesin reformat e ndërmarra nga Shqipëria në forcimin e shtetit ligjor, ndaj edhe mbështesin fort rrugën e saj drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Në një intervistë të dhënë për Zërin e Amerikës, pas takimeve të zhvilluara në Tiranë, ndihmës sekretarja amerikane e shtetit për çështjet evropiane dhe euroaziatike, Karen Donfrid, vuri theksin se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë me Shqipërinë në rrugën e saj të reformave dhe të integrimit. Jam e emocionuar të shoh se si Shqipëria po lëviz drejt një integrimi gjithnjë më të thellë euroatlantik. Festojmë faktin që e kemi Shqipërinë aleate në NATO dhe mbështesim jashtëzakonisht fort lëvizjen e Shqipërisë drejt antarësimit në BE. Në bisedat e mia këtu kam duar trukitur përparimin që ka bërë Shqipëria, por edhe kam thënë vazhdoni, ka më shumë për të bërë. Dhe SBA-t janë me Shqipërinë për të mbështetur përparimin më të madh me këto reforma. Ajo gjithashtu nënvizoi nevojën për të pasur më shumë durim për të parë rezultatin konkret të këtyre reformave dhe në mënyrë të veçantë asaj në drejtësi. Dhe në rastin e këtyre reformave në Shqipëri do të argumentoja se ju tani po filloni të shihni ndikimin e legjislacionit që u miratua këtu në Shqipëri, i cili po zbatohet. Mendoj se ka ende shumë që Shqipëria duhet të bëjë dhe ne e mbështesim këtë. Zyrtarja e lartë amerikane, duke u ndalur tek takimet që pati në Tiranë, sqaroi edhe arsyen se pse u takua me Ali Behajin, si përfaqësues të opozitës. Sekretari Blinken e shpalli zotin Berisha për shkak të akteve të korrupsionit ku ishte përfshirë, dhe unë si zyrtare e qeverisë së SBA-s nuk mund të takohem me persona të shpallur. Besoj se pozicioni i SBA-s është shumë i qartë. Në fakt, u takova me drejtues të opozitës dhe do të ndaj me ju faktin që më bëri përshtypje, se sa shumë biseda jonë u përqendrua jo tek e kaluara, por tek e ardhmja, dhe se çfarë PD kërkon të arrijë dhe pret për sa i përket çuaris përpara të objektivave të Shqipërisë. Nga ana tjetër, ajo bëri të qartë se pavarësisht akuzave nga një pjesë e politikës shqiptare, ambasadorja Yuri Kim gëzon mbështetjen e plotë të presidentit Biden. Mund t'ju siguroj që presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden, sekretari i Shtetit i Shteteve të Bashkuara Antony Blinken dhe unë, të gjithë kemi besim të plotë tek ambasadorja Yuri Kim, dhe është një kënaqësi e madhe që kemi njerëz të kalibrit të saj dhe me integritetin e saj në qeverinë e SBA-s. Gjatë intervistës së saj Donfrid u shpreh falënderuese edhe për rolin që po luan Shqipëria në OKB dhe në mënyrë të veçantë sulmit të paprovokuar të Rusisë në Ukrainë.